komunikimi I të rritunave shkencore, të rritunave fizikis për një publik gjerë, publik si ju, është shumë I fështirë. Arsye është se fizika vetë është lëndë shumë I fështirë. Këtu nuk e kam fjallën vetëm për rrisit, zbulimet më të reja që zhvillohen, por edhe për ato që I dim me cindra vjetë. Për shembol, Galileo shumë moti nga ka tregu që gjuha e fizikis është matematika, dhe germat e kësaj gjuhe janë trekanqi, rrethi e figura tjera geometrike. Por, sa nga ne I qasemi natyrës në përmes këtyre figurave, ose sa nga ne e kuptojmë natyrën në qësa ajo në prezentohet me këto figura. Me gjithat, komunikimi I fizikës, apo I shkencës në përgjithësi, është I domosdoshëm, edhe atë jo vetëm parësy utilitare. Është vërtet, ne vazhdimisht duhet që të përgjigjemi në pyetjet se këto barna do të mbëjnë dëm, apo do të kem dobi për tyre, apo në qëse e lë kompjuterin ndezura, do të ndoti ambientin, apo për qëllimet e tjera praktike si këto. Me gjithat, komunikimi I fizikës është I domosdoshëm për një arsye të madhe, e ajo është që fizika bëhet për të treguar diçka. Ka metafore të shumta për fizikën, Newtoni për shembull e ka përdorë oqeanin e të vërtetës, Një shkencëtar tjetër, Feynman, I thotë që ne jemi duke shikuar një lojë shahu që luhet nga zotat dhe jemi duke u munduar që të kuptojmë rregullat e lojës. Edhe koncepti I natyrës si një libër nuk është I ri, është një koncept shumë I vjetër. Prandaj, ajo që mbetet është që shkencëtarët ta lexojnë natyrën dhe ta përgatisin narrativën e fizikës për ne. Metafora për tregimin që e përdori për fizikë e ka një të mirë shumë të madhe, e ajo është që e shkund atë konceptin se fizika është një përmbledhje faktësh të thata, faktësh që jetoj në vakum. Jo, ato fakte e kanë një kontekst në të cilin fitoj një fargjallëri, fitoj një jetë dhe në krijojnë mundësi për një ohje të reja. Për shembull, fakti që shpejtësia e dritës është 300 milion kilometra në sekundë, nuk thotë, falni, 300.000 kilometra në sekundë apo 300 milion metra në sekundë, nuk thotë asgjë. Mirë po, kur futet në kontekstin që kjo shpejtësi mbetet të njëjtë pa marrë parasysh rrethanat, atëherë fitojmë një hyri të reja. Ajo një hyri e re, në rastin konkret është që është ndërtuar teoria e relativitetit. Skena ku zhvillohet ky tregimi I fizikës është vetë natyra. Është gjithgjithësia, apo pjesë të veçantë atë saj. Disa pjesë mund të jenë të mëdha, galaktika, dielli, toka, e disa pjesë mund të jenë shumë të vogla, për shembull molekulat, atomi, bërthama e atomit, e elemente të tjera si këto. Çdo pjesë e kësaj skene është e lidhur në mënyrë shumë intime me pjesë të tjera të tregimit. Është shumë interesante që dielli, trupi më I madh, qellor që e kemi afër, spjegohet me dukurinë e fuzionit. E dukuria e fuzionit nuk është asgjë tjetër përveç se bashkimi I dy bërthamave të atomit në një dhe lirimi e energjisë. Pra është një lëvizje në skenës prej një skene shumë të vogël në atë që është më e madhja që e kemi afër nesh. Kurse, personazhet e këtij tregimi janë nga më interesantët, lëvizja, drita, probabiliteti, informata, atomi, kuarku, e të tjera si këto. Këtë problemi I fizikës është që ta kuptoj karakterin e këtyre personazheve. Duhet pasur kujdes që në shumë raste ne mendojmë që ato personazhe I kemi kuptuar, mirë po, me kohë, karakteri I tyre ndryshon drastikisht. Shembull konkret, lëvizja. Në antik është menduar që lëvizja më përsosur, më përkryer, më bukura, është lëvizja rrethore. Ajo është lëvizje e pafundme, se rrethi nuk ka as fillim as përfundim. Është lëvizje që zhvillohet në qiell, atje ku jetojnë zotat, e kështu me radhë. Mirë po, lëvizja rrethore, tash e dimë që për të pasur lëvizje rrethore, duhet gjithmonë që të ketë trupi duhet që të bashkëveprojë me një trup tjetër. Në rastin e trupave qiellor, ai bashkëveprim kryhet nëpërmes fushës gravitetit. Një shembull tjetër, kur e vërtitim një guri të lidhur me pemë mbi kokë, ai bashkëveprim sigurohet nga peri dhe nga dora. E tash, në momentin kur e ndërprejnë këtë vazhveprim, guri që përvërtitet, vazhdojnë në vitë të drejtë. Pra,
një lëvizje që kishte një karakter shumë të ulët, lëvizja drejtvizore, një lëvizje që ka fillim, që ka përfundim, që kryhet në tokë, tashmë mori karakter superior. Galileu zbuloi që lëvizja më e bukur, më e përkryera, e pafundmja, e kështu me radhë është lëvizja drejtvizore, lëvizja në trajsme drejtvizore, lëvizja që kryhet me shpejtësitë njëjtë dhe në vit të drejtë. Do të ishte mirë që kjo lëvizje, ky shëndrim nga ajo rrethore në atë drejtvizore të përcillet edhe në politikat tona, për shembull që të mos kryhet lëvizja nga karrika në karrik, për në mënyrë drejtvizore të vinë politikani ulet karrik dhe pastaj vazhdon rrugën. Kështu më radhë. E tash, në qëfë se kemi një trup që bën lëvizje të vi për kullet, atëherë kemi në atë moment e kuptojmë që aty ka një farë bashkëveprimi. Edhe tash, musi në për tregime të detektivave atëherë, e shohim që dikun ku nuk kemi qasje, ku është në terë, ka diçka, sepse ajo diçka po vepër në trupin ton që ka lëvizje vi për kullet. Do me thonë, për ndryshe, po të mos kishte atje diçka, trupi do të vazhdon të lëvizje drejtvizore. Lëvizja e një trajtshme drejtvizore nuk ekziston në natyrë. Mirë po, shumë lëvizje mund të parafrohen në to. Fjala kyç këtu është parafrimi. Pra, fizika që është tregimi më i sakt që e ka ndërtuar njeriu, bazohet, themelët i ka në parafrim. Parafrimi, me një fjalë, është veti kyçe e fizikës. Dhe asnjë ligj nuk është formuluar pa parafrim. Po të mos kishte parafrim, paradoksi i Zenos nuk do të kishte zgjidhje. E tash çka është paradoksi i Zenos? Zeno, një filozof antik grek, ka dalë me një problem për ta dëshmuar që lëvizja në fakt është iluzion. Edhe thot, Akili, një djalosh këmbë shpejt, tenton që ta zë një breshkë. Akili është shumë e shpejtë se breshka dhe vrapon. Mirë po, për deri sa Akili ka mbërritur të vendi ku është breshka, breshka ka të kaluar një distancë sa do që është të vogël ajo. Këtë cikël vazhdon deri në pafundësi. Distanca në mes të këtyre dyve gjithnjë zvoglohet. E mirë po, kur nuk arrin vlerën zero. Rrjedhimisht, lëvizja është iluzion, nuk ekziston. Mirë po, e parafrojmë një distancë që shumë e vogël, infinitesimale, e marrin që është e barabartë me zero, Akili e zë breshkën, edhe natyra vazhdon me funksionu mirë për ne, pra lëvizja ekziston. Por prapo them, parafrimi është fjala kyçe atje. Ajo që është interesante dhe që e bën të mahnitshëm narrativin e fizikës, është se fizika është në gjendje të parashikojë. Bile, fizika në vetvete ka edhe mekanizmin që i ndanë parashikimet në ato që do të realizohen dhe ato që nuk do të realizohen. E ky mekanizëm është shumë i thjeshtë, i ka vetëm dy hapa. I pari, dysho, duhet të dyshosh. I dyti, testo, duhet të testosh me eksperimente atë që thuhet, pa marrë parasysh edhe nëse e ke formuluar vetë. Një gjë e tillë, aftësia e parashikimit nuk ekziston, as në matematikë, as në religjion, as në art, as në filozofi, është veti e veçantë e fizikës dhe shkencave rrjedhëse të saj. Kjo përndryshe e paraqet themelin e zhvillimit teknologjik dhe shpikjeve të reja. Edhe më i mahnitshëm është një fakt tjetër, ai është fakti se fizika kryen punë, jep rezultate edhe në rast se nuk i definojmë gjanat në esencën e tyre, mirë po mjaftohet me një definicion operacional. Për shembull, energjia është një koncept për të cilin askush nuk e di se çka është. Mirë, po ne gjithë jemi në gjendje që ta masim atë. Kujdes, matet me instrumente të mira, jo me instrumente që i kemi ne këto. Pra, energjin gjithë jemi në gjendje që ta masim. Rasti i njëjtë është edhe me konceptin e kohës, hapësirës, dritës e të tjera si këto. Shën Augustini bile thot, unë e di thot se çka është koha, derisa nuk më pyesni. Po të më pyesni, atëherë nuk di më dhënë përgjigje. Ekziston një vijë shumë interesante e ndërtimit të narrativës së fizikës. E ajo është që pjesë të ndryshme të këtij tregimi vijnë afrohen, shkrihen, bashkohen dhe unifikohen në një.
Po të shikojmë historinë e saj, do të shohim që gjithnjë ka pas tendencat e bashkimit. Dekarti e bashkoj algebrën me geometrinë, dhe sot në vend se të punojmë me figura geometrike, punojmë me ekuacione. Newtoni e bashkoj mekanikën qiellore me mekanikën tokësore, duke i përshkruar me të njëjtat ekuacione. Pasti Hamiltoni e bashkoj mekanikën me optikën. Më vonë Maxwelli e bashkoj elektricitetin, magnetizmin dhe optikën. Einsteini e bashkoj kohën dhe hapësirën. De Broglie e bashkoi Grinsën dhe Valën. Bulli dhe Turingu e bashkuan arsyetimin dhe llogaritjen duke i vënë bazat e kompjuterit. Për ilustrim, do ta marr rastin e bashkimit të mekanikës dhe të optikës. Të gjithë e keni vërejtë që luga futur në një gotë me çaj duket si e thyrë. Arsyeja pse thehet atje është se drita vepron asnjësoj që i bashkon dy pika në kohën më të shkurtë të mundshme. Kjo është parimi. Parimi që bashkon mekanikën dhe optikën është çdo proces fizik vepron asnjësoj që koha realizimi i procesit është në kohën më të shkurtër të mundshme. Do ta marr tash një shembull ilustrativ nga mekanika. Këtu poshtë kemi një notar në det, prapa germës Z, i cili është në hall të madh. Është duke u mbyt atje në det. Kurse atje kemi kujdestarin e plazhës, e paramendon Pamela Andersonin e Baywatch-it, që duhet me shku me nxënë dhe ta shpëtoj këtë notarin që është në zhytje e sipër. Cilën rrugë duhet ta kaloj ajo në mënyrë që ta mbrij notarin në hall në kohën më të shkurtë të mundshme? Arsyeja pse koha duhet të jetë më e shkurtë të mundshme nuk është vetëm për çështje të kohës, por edhe për çështje të energjisë. Në kohën më të shkurtër trupi shpenzon më së paku energji. Natyra është dembele, nuk tenton që të shpenzojë shumë energji. Janë disa vija, disa trajektore të mundshme. E trajektoria vërtet që mund ta llogarisni se cila realizohet në kohën më të shkurtër është kjo me të kuqe. Këto janë hapat që i vrapën shpëtimtari dhe këto janë hapat e notit. Po ti numroni numrat via kuqe, po ti numroni segmentet via kuqe do ta ketë numrin më të vogël se sa këto via tjera. Pak a shumë kjo është edhe ai farsenci i Galileut që na thot me këto figura geometrike punohet fizika. Pra, me një parim çdo gjë ndodh në kohën më të shkurtër të mundshme, bashkohet mekanika dhe optika. Ky veprim mekanik nuk ndodh prej trupit e njerëzit zakonisht, ne nuk i analizojmë këto gjëra në këto detale. Për shkak se në veprimet tona ka dhe faktorë tjerë që ndikojnë në lëvizjen tonë. Janë faktorë jo fizik. Mirë, po ky parim përcillet për gjithë ta trupave të tjerë të thjeshtë të natyrës. Lavjersi, topat e biliardos, hëna në lëvizjen e saj rreth tokës, toka në lëvizjen e vet rreth diellit e kështu me radhë. Të gjitha këto i ndjekin këtë parim. Dhe ta shtrohet një pyetje shumë e mistershme. E pyetja është, si e di drita se cila rrugë do të përshkruhet në kohën më të shkurtë të mundshme? Po i kthehem pikës e narrativës që e lash atje, që fizika tenton gjithnjë drejt unifikimit. Pikë pari, është shumë i mahnitshëm fakti që ekzistojnë ligjet e natyrës, të cilat ne mund t'i gjejmë dhe mund t'i shpjegojmë. Është i mahnitshëm edhe fakti që këto ligje janë të njëjta për fenomene që në dukje janë komplet të ndryshme. Gjitha këto ligje, fjalën e fundit, përshkruhen matematikisht. Ekzistenca e kësaj mundësie i motivon shkencëtarët që ta ndërtojnë narrativën dhe ta shtyjnë atë përpara. Mirë po, është edhe një motiv tjetër. Unifikimi i proceseve të ndryshme në fizikë, unifikimi i lëmive të që në dukje janë të ndryshme në një sistem të unifikuar, ka edhe një farë bukurie, ka edhe një afrënë dhe një farë knatësie estetike. Këto motive, duke përfshirë edhe ato të përpashme që i përmenda, dyshimin, parafrimin, e të tjera si këto, e shtyjnë shkencëtarin që ta shpjej narrativën tutje. Ajo shvihet tutje ose në të njëjtin drejtim, do më thonë, vazhdon me hapa të më të tjeshëm në drejtimin që shkenca e ka marë, mund të ketë devijime, si ishte rasti me lëvizin që përmenda pak parës, ose mund të ketë degzime.
Për dëgzim do ta marr shembullin e dritës. Drita, dritën gjithmonë e kuptojmë si bartës e informatës. Në rastin më primitiv, në përmes dritës ne e shohim ambientin përreth. Në një rast pak në një fush pak më specifike të studimit, në atë që quhet spektroskopi, drita zbërthehet në ngjyra të ndryshme, edhe tash, në bazë të komponimit të ngjyrave, kuptojmë se për çfarë elementeve është formuar ai trup që po analizohet. Mirë po, zhvillimet e reja, rishtazi, konkretisht më rastin e zbulimit të laserit para 50 vjetë, drita ka fituar edhe një veti, edhe një karakter tjetër. Tash në përmes dritës mund të kryjmë punë, mund t'i zhvendosim dhe mund t'i deformojmë trupat. Konkretisht, njëtën punë që mund t'a kryjmë me dara, njëtën punë që mund t'a kryjmë me lev, njëtën punë mund t'a kryjmë edhe me dritë. Një shembull është fenomeni i ablacionit laserik, ku një copë, një tufë drite laserike, hudhet në një metal edhe shkakton vlimin e tij. Do të thotë, hekurin e vlojmë me dritë. Pjesat që vlon hudhet në një drejtim, duke shtyrë trupin tash të shkojnë me shpejtësi, me vrrull shumë të madh në drejtimin tjetër. Kjo fushë është duke u punuar, duke u studiuar në mënyrë që të lansojmë satelita nëpërmes laserit. Një aplikacion tjetër është ajo që quhet pinceta ose masha e dritës. Me mash e kapim një trup edhe e zhvendosim. Si zhvillohet kjo me dritë? Tufën laserike që ka formë unazore e hudhim asisoj që e qesim në një qendër të një grince. Tufa rrethën grincen edhe varësisht si e lëvizim tufën, mund ta zhvendosim grincen në pozicion që dojmë me dritë. Pak a shumë njëjtë sikurse Tractor Beam, që është nga filmi Star Trek. Edhe me këtë rast tash unë realizova edhe atë rregullën e pashkruar që çdo ligjërat popularizuese nga fizika duhet i referohet këtij filmi. Në fund, për me përmbyll, është një pyetje, çka si qëndron narrativa e fizikës për ne në Kosovë? Për fat keq kjo është shumë e vëbekt. Fizikën e mësojmë në shkollë, si lëndë mësimore, edhe interesi për këtë lëndë është i njëjtë pak a shumë si kurse edhe në të gjitha vendet tjera të botës. Mirë po, diskursi jonë përfundon këtu. Në vendet tjera ka materiale, libra, popularizuese, revista popularizuese, shoqata profesioniste, ka aktivitete komunitare e të tjera si këto. Por e theksoj që fizika është tregimi më i mahnitshëm që e kemi ndërtuar. Dhe ne, që flasim Shqip, mund të kontribuojmë, jam i sigurt që mund të kontribuojmë në këtë narrativ. Bile, jo që mund të kontribuojmë, po duhet të kontribuojmë, sepse e kemi bërgj vetë vetës, por ja kemi bërgj edhe botës. Ju faleminderit.